Për çfarë duhet bursa ty më në plak? Po këta janë njishëm. Këta janë më kesë Piranjat. Këta t'i heqin breket pa të zbërthy pantallonat. Në fakt, unë do doja ta një Adamin. Pse? Po si pse mor buri dhe. Shpunke ti me Dan? Se njota David Copperfield, du të njota Adamin, shketi. Ky del natën për të punuar në burs, edhe shduk 80.000 euro. 80.000 euro. A si gjëmë, disbursim quhet në gjuhën bankare. Unë do doja të dija se çfarë bën ky Adam i Evës, nomin. Dhe i bëj një ftesë zyrtare Adamit, bëj ministrin e financave se ti që ke tigër vllai. Pas hoteli deri tani se Kthehemi pak Arilena tek gara presidenciale. Tek ajo e Francës. Shmesh. Që janë këto shtete kështu me që shkon populli dhe zgjedh ata që do të qeverisin. Unë po them këtu në Shqipëri, që vendos Rama kush do të presidenti dhe sa jo nisi kështu tip procesi që po bëjmë të garën kush do fitoj. Një nga emra në fakt që është përfolur më shumë është edhe Princi Leka. E kemi ndjekur jo me vrap. Po vrap ai, vrap ne. Vrap ai, vrap ai, vrap ne. Do të thënë, më skandal nuk jam të shkoj. Ndiqeni. Gara e edhshme e emrave për presidentin e Republikës ka përfshirë politikën dhe analistët e mediave. Emrat e njohur të fushave të ndryshme, por edhe personazhet surprizë po përfliten në këto ditë kur negociatat për emrin e ri të kreut të shtetit sapo kanë filluar. Mes emrave spikat dhe ai i princit trashëgrimtar të fronit mbretëror Leka i dytë. Në media u aludua se pikërisht ai, 40 vjeçari, i lindur në Johannesburg, djali i Lekës së parë dhe nipi i mbretit të rënë nga froni Ahmet Zogut, mund të ishte presidenti i ardhshëm i vendit. Ai vet ka preferuar heshtjen, që për shumë kënd është marrë si një dëshirë e tij për të pranuar postin më të lartë shtetëror. Por ama kjo nuk kupton heqjen dorë nga ëndra mbretërore. A do ta pranonte këtë pakt Princi Leka? Më mirë ta pyesim. Përshëndetje, emisioni Piranjat në ABC. Donim një koment në lidhje me këto diskutimet e fundit që emri juaj është përfolur për president. Kërkoj ndjes, nuk mund të bëj asnjë koment. Faleminderit shumë. A do hiqni dorë nga ëndra mbretërore për të bërë president? Apo do aspironi për fronin? Princi Leka, të lutem një përgjigje. Cili është qëndrimi juaj, ju lutem? Më thani, nuk mund të bëj asnjë përgjigje. Cili është qëndrimi juaj për Kërkoj shumë ndjes. diskutimet e fundit se keni shpallë kandidaturën, flitet për kandidat për president? Cili është qëndrimi? Ju lutem një përgjigje. Si e komentoni? Një përgjigje. Kemi një javë që ju presim këtu. Mirë pashëm. Një përgjigje. Shkojmë punët. Shumë mirë, për ju? Një çik. Një përgjigje. Kemi? Do një kafe rregullar. Faleminderit për kafen, por dua një përgjigje. Një kafe. Faqet. Faleminderit shumë. Faleminderit për përgjigjes më dhatë. Për respektet. Princi Leka nuk pranoi të japi asnjë koment lidhur me mundësinë që të bëhej presidenti i ardhshëm i vendit. Ne donim të dinim, do të hiqte dorë nga ëndra mbretërore nëse do të bëhej presidenti i Republikës Parlamentare, apo do të vazhdoi të aspirojë për fronin siç bëri babai i tij deri ditën e fundit. Pyetje ende pa përgjigje. Sidoqoftë, kurorën dhe kushtetutën po e lëm përpara derës. Ndoshta deri në fund të kësaj dite do të ketë vendosur. Kisha pa në herë një time, njëri që tiki me vrap nga frika dhe prapë të përgjigjet me edukat. Po se nuk i pa këtë kandidatën tjetër që buzëqesh me edukat për çfarë do lloj pyetje pa kuptim, që i thot piranja jon amerikane, Robin Osborne. Personazhet publik në Shqipëri shpesh herë tregohen cinik, madje herë arrogant përballë gazetarëve vendas. Mbase duhet të marrësh më shumë leksione anglishte. Po i ka Turp kesh. Jo, turp kanë ata që e bëjnë. Turp kesh. Ja, e di mos u bëni karajos. Po si kur gazetari të jeti huaj? As if Europe has nothing else to do than just sit there and give you money to put smiles on your faces. This is too reductive as a statement. A ka ndonjëherë diçka që ju prek në gjithë këtë shpalosje, luksi edhe ekstravagance, do thosha? Po, nuk e di se për çfarë luksi ju e keni fjalën. Për shtëpinë e pushimit, për makinën, për pushimet ku i bëni. Një gazetar amerikan do të ishte protagonisti ideal i eksperimentit ton social të titulluar Pyetjet e sikletshme. Si do të reagojnë personazhet e intervistuara ndaj pyetjeve provokative të gazetarit ton? Robin Osborne është piranja jon amerikane.
që do t'intervistoj personalitete duke ju drejtuar atyre pyetje gjithmonë jashtë. Këto ditë ai po tregohet tepër i interesuar për garën presidenciale. Një nga kandidaturat serioze është zonja Arilena Ara. I've never been in America or in England, and so for that is a bit problem to pronounce the things as it must be, you know. But I'm going to try to make the best. Historianja Pellazge, e cila ka vlerësimin dhe dashurinë e të gjithë patriotëve shqiptar, atyre të vërtet. Është pikërisht ajo, zonja Kocaci, personazhi i parë i përzgjedhur për këtë eksperiment social. Hello, Mrs. Kocaci. Yes. How are you today? Fine, welcome in Tirana. Thank you very much. Do të reagoj ajo ndaj pyetjeve fyese dhe pa asnjë lidhje me temën, apo do të qëndroj aty deri në fund të intervistës? Ja, ta shohim. First of all, thank you for accepting the interview. The first question is just basically like what's going on in Albania currently? Political situation? Yeah. The people are tired for this long transition. Will you run for president? And if you do, why? In this week, we have almost all medias and the net made a lot of polls for choosing the new Albanian president. And of course, I have been in the head of all polls here in 70%, 80%, 90%. So I am very honored that the Albanian people believe so much to my values. The people have always said to me that we believe in you and you have to use your knowledge for the best of Albania. What is your relationship with the current president? Of Albania? I don't know any of them. So if you become president, what would be your very first move when you sit in the chair? I'm going to thank all my people for their support. What do you think about Greece? They're nice people. We have a lot of friends there. You know, before we didn't have borders and people crossed the borders and they married with each other. And so we have a long tradition. What do you think about Homer? Oh, I'm in love with Homer. I have studied Homer. What about Osman Taka? In the Ottoman times, and you know, they have made castles with the heads of Albanian, you know. What do you think about the song Tuman Kuche? Tuman Kuche, Moj Belhol. It is a beautiful song of Albanians, of Chameria, or Albanian of Epir. We hear it, and which were not from Chameria, you know, and from North Albanian, in every wedding, in every party, or in every time that the people make fun, they hear it, and it's a nice song. Are Albanians loyal? Albanian loyalty, you can find it in the Iliad of Homer. Why were the two brothers not faithful and one brother was faithful? Yeah, of course, it is a bit like that. Maybe of the love that they have for their wives. You could say that Albanians aren't so loyal from hearing that story. Yeah, but inside, you know, in love, maybe. Would you say you're more patriotic than Skanderbeg? He fought a great army of that time. He fought with 25,000 people, you know, and he won for 25 years. Okay, so speaking more about the law, would you legalize marijuana? For making medication, it is not, you know, a bad thing, if we say so, because we are using it for a good case. Have you ever smoked marijuana? Never. Never. I've never, you know, I have worked it all and I have studied all my life, so it is. Would you say you could say the statement Albania is blessed with marijuana? Everything that we produce here, and it will be a good production. As president, would you allow a gay pride parade in Tirana? Of course. But do you like gays? I have many friends which are, nobody's perfect in this world. What about the dirty blacks and thieves and parasites from Africa? Like with them coming to Tirana, what do you think about that? In the end, we are human people. But they come, they take jobs, they take cars, they even take the women, like, don't you think it's better of them outside the country? You know. So they have a problem with the size, no problem with them at all? Absolutely not. Would you allow gypsies with umbrellas into the parks and just throughout to occupy the parks in Albania? We are not so rich, in fact, but for the social things, we have to do much more because we are not so social in this field, because maybe the budget of Albania is not so big, you know. But they're gypsies. They're very dirty. Like,
They could be thieves as well. Nobody cares about. Or if you become president, can you promise me one thing? That you return them back to where they came from? Absolutely not. They are part of Albania. Will you allow a opening of public houses in Albania? Of course. Better we ask the people what they want. Going around Tirana, I've seen many prostitutes from Russia, Ukraine, Slovenia, Slovakia. Well, when I was in London, there was also prostitutes from Albania as well. So why should Albania export prostitutes when they could use the ones that have been exported here? But Albania has a lot to export. So we have a lot of things to make money for the budget, because we have a lot of nice things and good things to export. Which one is more beautiful, Albanian or Serbian women? Almost all women are beautiful. How's your relationship with the U.S.? I have good relations with Albanian people there, and almost all. I know all societies, or all the organizations, may I say, which are there. To be honest, I really do want to know, do you really think America is that good? I have been for short visits, you know. I've never lived there for more than one time. I was 1 week, and one time 3 weeks, and the last time was 1 week. I've never been in America or in England, and so for that it's a bit problem to pronounce the things as it must be, you know. But I'm going to try to make the best. Did you know that there's a peanut butter that can make you vomit? In America? In general? No, I don't know that. It's the first time that I... One of the most beautiful things about America is in Texas, right? They shoot Mexican immigrants at the border who are illegal, and the Texans are very good. It's a very good thing, they like at hitting targets. But they normally hate blacks too. I want to be a Texan kind of for that reason. But do you want to be a Texan as well? I don't think a Texan people all... Të gjithë minutazhin e kësaj interviste, pavarësisht pyetjeve me përmbajtje të theksuara raciste, ofenduese apo tërësisht cinike dhe jashtë çdo limiti të bëra nga Robin, kandidatja presidenciale nuk bëri asnjë reagim, duke dëshmuar edhe një herë ndjenjen e inferioritetit të shqiptarëve ndaj të huajve. Duket se pellazgët nuk pas kanë qenë aq popull krenar. Thank you very much for interviewing. I really do hope you become president. I think Albania finally deserves the first woman president, so I hope it is you. I hope.